Shërbimet e policisë së Shkodrës njoftuan ndalimin e avokatit John Lepri. Policia tha se kishte ekzekutuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda Tiranë me numër 161 datë 8 prill 2017, e cila ka caktuar John Lepri si mas sigurimi personal arrest shtëpie. Ai dyshohet për kryerjen e veprës penale korrupsion aktivi gjyqtarit, prokurorit dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë. John Lepri, moshës 53 vjeç, me profesion avokat pranëdhomës së avokatisë Shkodër, është përfshirë në sistem Temin e drejtësisë rreth 3 dekada më parë. Fillimisht ka qenë gjyqtar dhe më pas avokat, ku ka pasur në mbrojtje kryesisht të arrestuar për çështje të ndryshme penale. Gjykata e krimeve të rënda të Tiranë nuk ka specifikuar konkretisht se për cilat raste akuzohet Lepri, gjë që i mbetet procesit të hetimit. Materialet në ngarkim të tij u referuan prokurorisë për krime të rënda të Tiranë në kuadër të procedimit penal me numër 273 për veprën penale korrupsion aktivi gjyqtarit, prokurorit dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë e parashikuar nga neni 390 Kodit penal.